Një avokat është arrestuar pas një seance gjyqësore të tensionuar pasi ai ka akuzuar prokurorin e çështjes dhe oficerin e policisë gjyqësore për manipulim të ngjarjes dhe është zotuar se do të kërkojnë ndjekjen e tyre penale. Pas gjyqit, avokati është thirrur në polici dhe i kanë hedhur hekurat nën akuzën se ka kërcënuar prokurorin. Në përpjekje për të justifikuar arrestimin, prokuroria shpërndam një audio të redaktuar të skenës, duke tentuar ta paraqesë premtimin për ndjekje penale ndaj prokurorit si për ndjekje fizike. E gjithë historia është e rëndë, jo thjesht nga arroganca e një prokurori dhe gjykatësi për të bërë bashkë kundër një avokati, por sidomos nga guximi për të ndryshuar edhe provat me të cilat duhet të arsyetojnë arrestimin. Në tërësinë e vet, e gjithë ngjarja reflekton një lloj kulture të re të pandeshur më parë tek prokurorët në Shqipëri, që tani po përpiqen të imitojnë pushtetin dhe arrogancën e prokurorëve të SPAK. Pra në vend që SPAK të ishte bërë model për kolegët e tyre në gjithë Shqipërinë për thellësinë e hetimit, seriozitetin e punës profesionale dhe integritetin njerëzor, duke mbajtur distancë nga mllefet personale ndaj subjekteve në hetim, në fakt ata janë bërë frymëzim për arrogancë, prodhim faktesh dhe hakmarrje personale. Fal tyre, tani kemi prokuror në rrethe që sillen si shembujt më të këqij të prokurorëve të SPAK. Fal tyre, tani kemi prokuror në rrethe që sillen si shembujt më të këqij të prokurorëve të SPAK, nga ata që u thon të pandehurve në sallë të gjyqet. Ti se di ç'të bëj unë, apo ti qenke ndyrësirë. Dhe tani jemi para një kulture të re të përballjes së qytetarëve me drejtësinë, ku avokati quhet pjesë e problemit me që mbron të akuzuarit, dhe gjyqtari me prokurorin bëhen bashkë për të futur dhe atë në burg. E gjithë kjo ndodhi në sy të gjithëve, dhe mbi të gjitha, në sy të atyre që kanë 10 vite që mbështesin reformën në drejtësi, dhe unë jam një prej tyre. Pushteti që ne ju dham, duke mbrojtur fillimisht mangësit në formimin e tyre, me që s'po guxonte njëri të kandidonte, pastaj mbështetja për veprimet e tyre të para arbitrare, tolerimi i standardeve të ndryshme që aplikonin për krime të njëjta, pastaj mungesa e prioriteteve në hetime, dhe në fund shfryrjen dhe të mblefet e tyre personale, arritëm që në vend të një institucioni serios hetimi të krijojmë një band arrogante që ka dizenjuar tani pushtetin e vet të paprekshëm nga askush dhe veprojnë si republik me vete. Arroganca e tyre ka shkuar deri aty sa tani i bezdisin edhe avokatët. Ne që i shikojmë nga jashtë na duket skandal, por nuk është se jetojmë me skandalin e tyre, por ata që po e vuajnë arbitraritetin e tyre kanë një problem shumë serioz. Nuk din më ku të ankohen për këtë gjë. Ilir Beqa nga qelia e burgut i thot SPAK-ut që më keni ngritur një akuzë që s'ma keni komunikuar dhe nuk ndodh asgjë. U thot që më keni arrestuar si zyrtar i lartë, por nuk jam zyrtar i lartë dhe nuk ndodh asgjë. Pastaj sot kishte bërë letër të hapur dhe i kujtonte deputetëve pse nuk detyrojnë krerët e institucioneve të drejtësisë të japin llogari në kuvend, por tani është e përvonë. Arbitraritetin e arrestimin e tij, pa qenë zyrtar i lartë, i ka trembur gjithë kolegët e tij. Dhe atë ditë që raportonte Altin Dumani, jo që nuk e pyesnin për skandalet e SPAK-ut në hetime, por ishin në garë të gjithë me zeqinen, ti tregonin se e kishin i idhull për arritjet. Ai ishte shembulli më i frikshëm sa kemi prekur fundin sa i përket drejtësisë së re. E vetmja gjë e re që ka kjo drejtësi tani është se nuk ngjan me asnjë nga të keqet që ka pasur drejtësia e vjetër, që ishte boll e keqe.